Edi Rama vazhdon të uzurpoj dhe të pushtoj institucionet e pavarura kushtetuese me kamikazet e ti politik, duke ricikluar figura si Skënder Gjinushi, që i shërbyen regjimit komunist dhe gjatërënjes ti. Pasi imponoi Akademisë Shkencave, një ligj krejtësisht sovjetik dhe antikushtetues, ai sot vuri në krye të Akademisë ministrin e fundit të diktaturës komuniste, duke shkelur plotësisht kushtetutën dhe ligjin e ri për Akademinë e Shkencave. Emrimi me dhunë i Skënder Gjinushit është realizuar sot nën presion të plot politik. Ai është një regres shkencor, moral dhe politik, një uzurpim në grup i një posti publik. Skënder Gjinushi është rrëzuar me dekret nga Presidenti i Republikës, por Edi Rama, në vend që t'ik bashkë me të për dështimin e tij personal me negociatat, kthen Akademinë e Shkencave në një organizat tjetër politike. Në kryet Akademisë Shkencave nuk mund të emërohet një person me angazhim të qartë politik, një person pas një kontribut shkencor, një person i cili përveç mendësisë komuniste në shtrimit ndaj Edi Ramës dhe Tom Doshit nuk mund të prodhoj asgjë shkencore dhe bashkohore. Kryesia Akademisë ka bashkëpunuar dhe pranuar përdoret për të kryer këtë emrim tërsisht antiligjor, duke marrë mbi vete të gjitha përgjegjësitë ligjore dhe morale. Për zbatuar porosim politike të Edi Ramës, kryesia emroi Gjinushin duke i dhënë fuqi prapavepruese ligjit të ri të Akademisë së Shkencave për një proces tashmë të përfunduar me ligjin e vjetër.